Në tre vende të Ballkanit Perëndimor, Serbia konsiderohet si kërcënimi më i madh sipas hulumtimit të fundit shumëkombësh të Institutit Republikan Ndërkombëtar. Në vendet e Ballkanit Perëndimor, në Kosovë, qytetarët janë përgjigjur me shumicë absolute, prej 83%, se serbinë shohin si kërcënimin kryesor. Në Shqipëri me 36%, kurse në Bosnjë-Hercegovinë 27% e qytetarëve raporton Klan Kosova. Ndërkaq, shteti që konsiderohet kërcënim për Kosovën, Shqipërinë dhe Bosnjë-Hercegovinën kërcënim kryesor e sheh me 36% të qytetarëve, kurse në Malë të Zi kjo shifër për amerikanët shkon në 19%. Por në mesin e shteteve që qytetarët e Serbisë i shohin si kërcënim për vendin e tyre është dhe Kosova. 10% e të anketuarve kanë dhënë këtë përgjigje duke renditur Kosovën në pozicionin e tretë për nga kërcënimi që i kanë oset Serbisë. Dhe në të dytin me 18% serbët shohin Shqipërinë si kërcënimin më të madh. Shqipëria nga ana e saj pas së Serbisë si kërcënimin kryesor shoh Rusin me 32% dhe Greqinë me 9%. Në Malë të Zi qytetarët janë të ndarë në çështjen se kush është kërcënimi më i madh për shtetin e tyre. 19% e anketuarve kanë thënë se Shtetet e Bashkuara, kurse 17% konsiderojnë Rusinë, 10% mendojnë se Serbia është kërcënimi kryesor për Malin e Zi, por 23% të maqedonasve Bullgaria është kërcënimi kryesor për vendin e tyre, pasuar nga Rusia me 12% dhe Kosova me 10%.